Kryeministri Edi Rama tha gjatë turit të llogaridhënies në Cërik, u shpreh prioriteti i këtij mandati i qeverisës është punësimi dhe ishte optimist për arritjet e qeverisë. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se janë plot 1567 vende pune të lira vetëm në qarkun e Elbasanit. Në panajirin e punës në Elbasan, kreu i qeverisë i bëri thirrje të gjithë atyre që janë në kërkim të një pune të kontaktojnë me kompaninë dhe zyrat e punës për të punësuar, qoftë si punonjës të thjesht apo edhe në punë që kërkojnë formim të lartë. Sot këtu, në këtë hapësirë, janë 1567 vende të lira pune që ofrohen nga të gjitha sipërmarrjet e pranishme, vende lira pune nga më të ndryshmet, vende lira pune edhe me paga nga më të ndryshmet. Shkalla e papunësisë për këtë qark është ulur me 5.4%. Është një rezultat inkurajues i shënuar vetëm në harkun e vitit fundit. Pra, nëse një vit më parë ishte 13.6%, sot është 8.2%. Dhe mundësia për ta ulur më tutje është reale. Jemi në një rrugë ku duhet bëjmë shumë më tepër, por jemi në një rrugë të mbarë pasi po shohim rritje të vazhdueshme të punësimit real. Vetëm në këtë periudhë ne kemi kaluar në 10.300 punësuar dhe besojmë shumë që do të kalojmë objektivin e vitit për 25.000 punësuar vetëm nga zyrat e punës.